Ndërkohë që menjëherë pasi të mbërrijmë te stadiumi kryesor, pritet të nisin edhe fjalët që janë caktuar për të mbajtur. Tani sa nuk kemi mundur për të siguruar një listë folësish, por ajo çfarë kemi mundur të mësojmë është që kohëzgjatja e protestës pritet të jetë pak më e gjatë se sa protesta që u mbajt në fund të dhjetorit, pikërisht në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ashtu siç ka raportuar edhe kolegu Fatmir, rreth 1300 forca të policisë do të jenë rreth e përqark të ministrisë për të siguruar godinën, e cila është njëherësh edhe godinë e rëndësisë së veçantë në institucionet shqiptare, por pritet për të parë se si do të veprojnë demokratët dhe opozitarët me përdorimin e kokteleve Molotov, bomba, që janë përdorur masivisht dhe theksuar në protestat e opozitës. Dhe në protestën e fundit kishte disa të arrestuar dhe të dërguar menjëherë në komisariatin numër 1, por u liruan sapo dolën në masën e sigurisë nga gjykata e Tiranës, duke theksuar që në 10 vitet e fundit me qindra demokratë janë përballur me ndjekje penale dhe procese gjyqësore për shkak sepse protesta disa herë ka kaluar dhe ka agravuar në sulme dhe përplasje të ashpër mes policisë dhe protestuesve. Janë të paktën dy kordon të policisë deri në tre herë pas here dhe një kordon me kangjella elektrik, të cilët janë të vendosur.